Shikues Tabu News, ju përshëndes, mirë se vini në edicionin e mesditës. Unë jam Kassandra Palju, një mëngjesisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Prej orës 8 të mëngjesit ka nisur procesi i votimit për zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike. Në garë janë vetëm dy kandidat, Lulzim Basha dhe Gjergj Hani. Procesin e votimit po e ndjek gazetarja jona Tabu News, Erneta Shevroja, të cilën do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë. Erneta, të përshëndes, çfarë pjesëmarrje ka deri në këto momente në procesin e votimit për kreun e ri të Partisë Demokratike? Kan kaluar 4 orë që kur kutitë e votimit u hapën në orën 8, por Komisioni Zgjedhor në ingritur në Partinë Demokratike për këtë proces ende deri në këto momente nuk ka përcjedh një të dhënë zyrtare të se sa është pjesëmarrja në votime e antarëve të thirrur në këtë proces ditën e sotme. Pra ende nuk kemi një shifër se sa është pjesëmarrja në këto votime, ndërkohë që vet Lulzim Basha, i cili më parë pat votoi ai në degën në zyrat e Partisë Demokratike të degës 8, u shprej që ka një masivitet në këtë proces zgjedhor ditën e sotme. Ndërkohë që tek dega 8, aty ku votoi dhe Lulzim Basha dhe jemi vendosur aktualisht, sipas antarëve të komisionit në këtë qendër votimi, në këtë zonë votojnë rreth 510 votues, pra janë të regjistruar 500 votues nga të cilët deri në këto momente kanë marrë pjesë rreth 150. Është një shifër jo zyrtare, megjithatë nga të dhënat që ata disponojnë, kemi këtë balanc pra të votimeve të paktën në këtë qendër, por ashtu e kemi parë që është e njëjta situatë edhe në qendrat e tjera të votimit të ngritura në Tiranë dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, aty ku 25.000 antarë të regjistruar ditën e sotme për të votuar, ka janë drejtuar kutive të votimit. Lulzim Basha u shpreh që ka një pjesëmarrje masive dhe ka marrë mesazhe mbështetëse, por duhet parë kur edhe komisioni do të dërgojë të dhënat e përpunuara dhe të mbledhurat të gjitha qendrave të votimit për të parë se sa është diferenca nga këto 25 sa kanë dalë për të votuar ditën e sotme, sa të motivuar janë ata që në një proces të kontestuar dhe që ka përçar më shumë se kur Partinë Demokratike, të jenë motivuar të marrin pjesë dhe të shikojnë këtë proces votimi ditën e sotme si një shpresë e re për ta që Partia Demokratike do të ringirie, do të bëhet më e fort dhe një alternativë qeverisës ndoshta në një proces tjetër zgjedhor për parlamentin. Pra duhet parë të gjitha këto detajet të cilat duhet të vinë dhe duhet raportohen edhe zyrtarisht nga Partia Demokratike për të dalë në një përfundim mbi asaj se sa njerëzit janë duke dalë për të votuar në këtë proces të kontestuar të thirrur ditën e sotme. Siç e tham, Lulzim Basha tha që ka një pjesëmarrje masive, megjithatë duhet parë. Lulzim Basha votoi në orën 11 në këtë qendër votimi, ndërkohë që para tij votoi dhe kandidati tjetër, rivali Gjergj Hani, tek selia qendrore e Partisë Demokratike. Ata të dy kanë dhënë nga një mesazh duke bërë thirrje që votuesit e tyre të dalin dhe të votojnë. Se çfarë thanë të dy kandidatët, unë juftoj të ndjekim nga një pjesë të deklarimeve të tyre. Kjo dalje masive, për cilën që në mëngjes, që në orët e herta, ka marrë me qindra mesazhe, shoqëruar dhe me imazhe, fotografi, të pjesëmarrjes të demokratëve këtë proces, të sfiduar, të sprovuar, por të vendosur që përmes votës tyre sot të rinisim një ringritje të Partisë Demokratike, jo vetëm për demokratët, por me dhëmshuri për çdo shqiptar, me shpresë tek Shqipëria dhe me besim tek Zoti. Gjergj Hani është përmbajtur vendimeve të kryesisë së partisë, ishte kryesia e partisë ajo që vendosi tonet me të cilat do të zhvillohesh fushata elektorale. Për sa i përket mundësive, natyrisht që mundësit nuk ishin të barabarta, Gjergj Hani nuk ishte mundësin të mbulon të fushatën në gjithë vëndin, me gjitha të jam i bindur që Gjergji ka përcjell mesazhin e tij për një PD ndryshe. Për sa i përket këtij vendimi të marrë nga sekretari i përgjithshëm zoti Bardhi, nuk ka asnjë vlerë ligjore, nuk ka asnjë lloj firme i bërë online me projektin Zoom.
nuk e di, ngelet për të parë dhe do të flasë drejtësia pa dyshim, nëse ka arsye ku drejtësia gjej shkelje, pa dyshim që do marri vendimet e saj dhe të gjithë ne jam i bindur që i pranojmë vendimet e drejtësisë. Dan kandidatët për kryetar të Partisë Demokratike prandoqën mesazhin e Luizim Bashës dhe Gjergj Hanit. Erneta, mbetemi pak edhe tek pjesëmarrja, nga ajo që ti ke konstatuar deri më tani. Vërtet ka një pjesëmarrje masive, siç thot zoti Luizim Basha? Ne, deri në këto momente, nuk e kemi vënë në re një pjesëmarrje të tillë masive apo një pjesëmarrje e dukshme që njerëzit janë duke ardhur dhe duke votuar. Dhe ne theksuam që edhe Komisioni Zgjedhor i ngritur për të organizuar dhe për të ndjekur këtë proces zgjedhor dhe tek i cili të gjitha degët e Partisë Demokratike nga të gjitha qendrat e votimit raportohen mbi pjesëmarrje minut pas minute, nuk ka dalë në një deklaratë për të dhënë një shifër se sa votues janë drejtuar kutive të votimit ditën e sotme. Pra nuk mund të flasim për një pjesëmarrje masive dhe nuk kemi të dhëna se diçka e tillë është duke ndodhur. Pra nuk e kemi një shifër e cila duhet të raportohet prej Komisionit Zgjedhor të ngritur në Partinë Demokratike për të proces dhe i cili tek të cilit edhe bëhen raportime nga të gjithë qendrat e votimit. Në këtë qendër votimi kur ne jemi janë të regjistruar rreth 500 votues, antar të Partisë Demokratike, nga të cilët deri më tani, nga informacionet që na dha Komisioni i Zgjedhor i ngritur në këtë qendër votimi, kanë marrë pjesë rreth 150 antar, pra nga 500 vetëm 150. Deri në përfundim të procesit pritet shikohet nëse kjo shifër do të ndryshojë, pra do të kemi një dalje më të shumtë në orët në vim, kjo pritet shikohet dhe kur Komisioni Zgjedhor vet do të raportoj mbi këtë pjesëmarrje. Kjo ka qenë një fushatë e heshtur. Luizim Basha ka përcjell vetëm mesazhe në rrjetin e tij social Facebook nga takimet që ka zhvilluar ai këtë muaj, ndërkohë që Gjergj Hani ashtu sikundër e deklaroi vet, nuk ka pasur mundësi për të bërë fushat dhe për të bindur demokratët që vota të shkojë drejt tij. Megjithatë, në finale nuk pritet të ketë ndonjë surprizë dhe Luizim Basha pritet të jetë ai i cili do të marrë votën e këtyre antarëve të cilët janë thirrur sot për të votuar, pasi duhet theksuar që vetëm disa ditë më përpara Komisioni Zgjedhor në deklaratën e tij, kreu i këtij komisioni Jemin Gjana tha që nga 75.000 që kanë qenë më përpara në këtë proces, po marrin pjesë vetëm 25.000, pasi pjesa tjetër janë të përjashtuar me arsyetimin se ata antar nuk mbështesin linjën zyrtare të Partisë Demokratike, por i janë bashkuar grupimi tjetër, atij të Berishës dhe nuk kishte arsye që ata ditën e sotme të drejtoheshin kutive të votimit, ndoshta për të shprehur një indinjat, një kundërshti ndaj kësaj që po ndodh, pasi siç e kemi parë, është një proces i cili ka theluar edhe më shumë përçarjen, ndërkohë që vetë kupola drejtuese Partisë Demokratike, leadershipi ose zyrtarët më të lartë të saj, siç e kemi parë janë ndarë në tre pjesë. Ishte deri më 17 maj në Lejda Libeaj, i cili po mbante një pjesë të demokratëve dhe tashmë është një pjesë e këtyre demokratëve të cilët mbështesin Luizim Bashën dhe kanë përgatitur gjithë të proces të kundërshtuar ditën e sotme. Është grupi i Gazmend Bardhit, i cili ka dhe numri më të lartë të deputetëve parlamentar të mandateve pra në parlament. Deputetët janë bashkuar me këtë sa i përket këtij procesi, ndërkohë që edhe pjesa tjetër e ndarë më përpara, të cilët janë me Sali Berishën dhe janë në selinë e madhe të Partisë Demokratike. Pra, është një proces me një përçarje shumë të thellë dhe pikërisht kjo është dhe arsye se përse ditën e sotme nuk pritet të ketë një pjesëmarrje, pra si edhe numri atyre të cilët do t'u njihet vota janë më të pakët krahasuar me më parë, ndërkohë që Luizim Basha në deklaratën e tij foli për një ringritje të Partisë Demokratike, e cila do të shihet se si do të shkoj pas këtij procesi të kontestuar dhe që me shumë gjasë do të përfundoj në gjykatë. Erneta Shevroja, falenderoj shumë për gjithë raportimin tënd. Ndërkohë tani do të ndjekim një material ku deputetët e Partisë Demokratike dorëzojnë në gjykatë vendimin e marrë një ditë më parë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ku kërkohet të hiqet nga regjistri i partive politike emri i Luizim Bashës. Gracias.
Pas serialit e përsëritur për vulën se kush e ka, në Partinë Demokratike porini seriali i gjyqeve. Pas një betaje me akuza e protesta mes Berishës dhe Bashës, Berisha arriti të mbaj vetëm Selin që e mori me dhunë, ndërsa me gjyq, vula i ngeli grupit Basha. Ky grup që u nda në dysh pas rikthimit të vetë Bashës, po përsërita të që ndodhi më parë pik për pik, tashmë për të penguar Lulzim Bashën të bëhet sërish kryetari PD-s. Gazmend Bardhi nuk umko dhe pakor pas mbledhjes së këshillit kombëtar të enjtë në mbrëmje dhe pakor para se Basha të ribëhet kryetar. Grupi i tij dorëzoi zyrtarisht kërkesën në gjykatën e Tiranës për t'ia hequr emrin i kryetarit të tyre nga regjistri partive politike. Askush nuk ka të drejtën që të privatizojë sakrificën e tyre duke kthyer Partinë Demokratike për interesa personale në një parti private. Një tjetër vendim ishte anulimi zgjedhjeve të së shtunës nga këshilli kombëtar i Bardhit, por që grupi ProBash nuk e ka ndërmend as zbatoi dhe këtë të premte, shpërndau detajet të votimit që do të bëhet këtë të shtunë. Sali Berisha nuk pati një thirrje të veçantë për ata 25.000 antar demokrat që janë thirrur për të votuar, por shprehu besim se do të refuzojnë të shkojnë te kutitë e votimit. Jam i bindur që demokratët qëndrojnë larësinë e idealeve të tyre dhe nuk mund të i lejojnë vetës të bëhen të implikohen apo të mështesin një skenar që në të vërtet përbën skenarin më të turpshëm në historinë 32 vjeçare të pluralizmit politik. Partia Socialiste rivendos në drejtimin e saj figura politike veterane. Blendi Klosi bëhet sekretari përgjithshëm, Damian Gjiknuri në ikje thot se ky nuk është ndëshkim ndaj tij dhe se nuk ka frikë të hetohet për inceneratorët pasi thot se nuk ka patur lidhje me çështjen. Blendi Klosi mori këtë të premte karrigen e dytë më të rëndësishme në selin e PS-s, atë të sekretarit të përgjithshëm. Për të shuar zërat se kjo ishte një ditë zemërthyerje për të larguarin, Gjiknuri doli bashkë me pasuesin për para medias. Personalisht nuk ndjej asnjë lloj braktisi, unë jam në komunikim të vazhdueshëm me kryetarin e partisë, kam një marrëdhënie konstante, afërsi dhe distancën aq sa duhet dhe aq sa i lejon pozicionin e gjithë secilit, unë respektoj vendimin e tij, çdo gjë që duhet të befasishme është dhe fillimi i diçka. Shkarkimin e tij e sheh vetëm si vizion të Edi Ramës për të riorganizuar edhe pas fitoreve të mëdha, dhe mohon të ndihet i friksuar nga spaku për çështjen e inceneratorëve. Unë kam thirrur më një, në çdo moment që do të më thrasin natyrshëm do të jap shpjegim, roli i ministrit energjisë ka qenë shumë periferik. Pranoj se e njeh një nga pronarët e inceneratorëve që sot është në kërkim, por për të ky nuk është një faj, duke bërë kështu një dallim mes rastit të tij dhe atij të Erben Ahmetaj. Po asni nuk ka dalë të nxjerë që unë kam profituar nga këta njerëz. Njohje nuk përbëjnë krim, njohje. Sekretari i ri i përgjithshëm Blendi Klosi që do të kërkoj një mandat të plot nga Kongresi në vjesht, paralajmëron që në sesionin e ri, Erben Ahmetaj, tash në kërkim ndërkombëtar për korrupsion, të përjashtohet nga Partia Socialiste. Takon grupit parlamentar, i cili pa dëshim në mbledhjen e tij të parë në fillim të sezonit të ri parlamentar dhe natyrisht në Kongresin e ri të partisë, do të marrë vendime të plota për çështjet të cilat shqetësojnë, një nga të cilat është ajo që përmendëm. E mbyllën konferencën duke i buzëqeshur një rrugë që të dyja dëshirojnë të përbashkët në Partinë Socialiste. Klosi me krenarinë të qenit numri 2 i partisë, e Gjiknuri me bindjen se lumturia nuk vjen nga postet, e si thot ai, një mundësi më e mirë po e pret. Qeveria po zhvillon një mbledhje jo informale në TPLN, antarët e kabinetit do analizojnë për dy ditë radhazi performancën e 6 muajve të parë të këtij viti. Në takim po marrin pjesë ministrat, zëvendës ministrat dhe drejtorët e agjencive më të rëndësishme në vend. Çdo sektor do të raportojnë me radhë për arritjet dhe dështimet e sesionit dhe do ballafaquhen me njëri tjetrin në përmbushjen e planit qeverisës. Kësaj radhe takimi qeveritarëve do të ndiqet me Kongresin e
partisë më njëherë pas verës, duke karikuar të gjithë motorët politik të socialistëve, por edhe duke mbajtur ndezur vigjilencën e atyre që presin edhe ndryshime në qeveri. Reflektime dhe qarkullim mendimesh dhe idesh në prag të një sezoni të ri reformimesh dhe vet reformimi, shkroi Rama teksa postoi disa fotografi nga mbledhja e zgjeruar e qeverisë. Ky format takimi është i përhershëm i Edi Ramës, i cili e mbledh ministrat në takime jo formale dhe në ambiente jo zyrtare në fund të çdo sesioni politik dhe përpara se të nisen përpushime. Presidenti i Serbisë hodhi akuzat e rënda ndaj kryeministrit Kosovës, Vučić, thas Albin Kurti po përpiqet të shkaktoj një konflikt të ri mes NATO-s dhe Serbisë. Vučić komentoi përsëri sankcionimin e shefit të inteligjencës serbe Aleksandar Vučić, ndërsa mendon se ai është një mesazh i amerikanëve për të. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi për mediat në Beograd se dëshira e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti është të fusë Serbinë në një konflikt me NATO-n. Vučić deklaroi se ka folur në telefon me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan dhe sipërket vendimit të Ankaras për t'i dhënë drone Bayraktar Kosovës. Presidenti serb deklaroi se ka shprehur shqetësimin e tij mbi këtë gjë dhe tha se ky lëvizje është në kundërshtim me të drejtën publike ndërkombëtare dhe rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Veprimi i Turqisë bie ndesh me rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Populli i NATO-s e di këtë gjë, Stoltenberg e di këtë gjë dhe të gjithë të tjerët e din. Kam biseduar me presidentin turk, ai më tha që së shpejti do të jetë në Serbi dhe do të kemi mundësinë që të diskutojmë më tepër. Presidenti i Serbisë komentoi sërish vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të shpallur non grata Aleksandar Vulin, drejtorin e Agjencisë për Siguri dhe Informacion në Serbi. Vučić deklaroi se kjo lëvizje e Washingtonit është një lloj mesazhi për atë vetë. A është ky një mesazh për mua? Sigurisht që është. Nuk kam asnjë lloj dyshimi, por çfarë duhet të bëj unë? A duhet të gjunjëzohem në mënyrë që të qëndroj në pushtet edhe për 3 apo 4 muaj më gjatë? Aleksandar Vučić deklaroi se Serbia nuk qeveriset nga amerikanët pavarësisht respektit që vendi ka për Washingtonin. Presidenti serb deklaroi se Beogradi zyrtar e sheh Amerikën si një superfuqi, ashtu siç sheh dhe Kinën, Rusinë apo Evropën. Autoritetet shtetërore në Kosovë refuzuan kërkesën e televizionit Klan Kosova për të plotësuar dokumentacionin që mungonte kur u pezullua leja. Shkak për pezullimin e licencës u bë adresa e pronarëve të televizionit pasi në dokumenta thuaj se adresat ishin në Pej Serbi dhe Gjakov Serbi. Për mbylljen e televizionit kanë reaguar vendet e Quintit dhe BE-s, të cilat kanë deklaruar se vendimi i qeverisë Albin Kurtit do të ketë pasoja në pluralizmin mediatik në Kosovë dhe kanë kërkuar shqyrtim rigoros të çështjes. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka hedhur poshtë ankesën e Klan Kosovës për shfuqizimin e pezullimit të certifikatës së biznesit të televizionit privat me 28 korrik. Komisioni për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve vendosi të premte se Agjencia Kosovare për regjistrimin e bizneseve kishte vepruar në përputhje me ligjin kur e pezulloi certifikatën e biznesit të Klan Kosovës. Ministria e Industrisë njofton opinionin publik se Komisioni për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve ka marrë këtë të premte vendim për refuzimin e ankesës së shoqërisë tregtare Klan Kosova SHPK. Vendimi i komisionit e përmbyll këtë rast brenda ministrisë, ndërsa pala ankuese gëzon të drejtën për ta parashtruar pa dinë në gjykatën kompetente. Më 14 qershor të këtij viti, Ministria e Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë në Kosovë ngriti një kallëzim penal ndaj shoqërisë tregtare Klan Kosova me pretendimin se në certifikatën e biznesit në kohën e ndërrimit të pronarve, vendbanimi i pronarve të rinj figuronte Pej Serbia dhe Gjakov Serbia. Në njoftimin e ministrisë thuhet se fakti që përfaqësuesit e Klan Kosovës SHPK pas kaq shumë vitesh kanë nisur hapa për korrigjim vërteton se biznesi në fjalë e kishte kryer shkeljen e konstatuar nga Agjencia e Regjistrimit të Bizneseve dhe se vendimi për pezullimin e certifikatës së biznesit ishte marrë në mënyrë të drejtë. Mbi këtë vendim të qeverisë së Kurtit kanë reaguar vendet e Quintit dhe Bashkimi Evropian. Ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara, si dhe Bashkimi Evropian në Kosovë, kanë shprehur shqetësimin e tyre të thellë për vendimin e sotëm të ministrisë ku konfirmohet pezullimi i licencës së Klan Kosova. Revokimi i licencës së çdo media është një hap i rëndësishëm që kërkon shqyrtim rigoroz. Liria e shprehjes dhe informimit janë tipare thelbësore të shoqërive demokratike. Presim një proces të drejtë
dhe transparent ligjor për zgjidhjen e situatës, thuhet në komunikatën e Quint. Reagim ka bërë dhe shoqata e gazetarëve në Kosovë. Në deklaratën e tyre thuhet se vendimi i lëvizjes vetvendosje për të mbyllur Klan Kosovën sjell mbylljen e një media nga qeveria për herë të parë që prej përfundimit të luftës në vend. Shoqata e gazetarëve në deklaratën e tyre thon se kjo është goditja më e rëndë që i bëhet lirisë së medias në Kosovë. Qendra Europiane për Lirinë e Shtypit dhe Medias ka shkruar në Twitter se janë të tmerruar nga vendimi i Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë në Kosovë për të mbyllur median më të madhe në vend. Ramush Aradinaj, kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka shkruar në Facebook se Albin Kurti duhet të heqë dorë nga ky vendim i çmendur, pasi Kosova nuk është Kore e Veriut. Memli Krasniqi, kreu i PDK-s, ka shkruar në Facebook se vendimi për mbylljen e Klan Kosovës kërcënon vlerat demokratike dhe se nuk mund të lejohet që diktatura të kalojë. Edhe Lumi Rabdixhiku ka dënuar këtë sulm të qeverisë Kurti duke e konsideruar atë një sulm propagandistik, pasi pushteti kërkon të nxjisë krizë dhe frikë. Në Malsinë e Krujës janë gjetur dhe asgjësuar 773 bim narkotike kanabis. Policia e Krujës ka finalizuar operacionin anti-kanabis të koduar territori pastër. Bimët narkotike u evidentuan nga shërbimet e policisë e Krujës nga kontrolet me anë të dronëve. Më herët në kuadër të këtij operacioni janë gjetur dhe asgjësuar 22.896 bim narkotike të llojit kanabis. Ndërkohë, një tjetër operacion anti-kanabis është finalizuar edhe në Vaun e Dejës. Gjatë kontrolleve anti-kanabis, shërbimet e komisariatit të policisë Vaut të Dejës, bazuar në inteligjencën policore, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor, si rezultatit të cilit në fshatin Bushat, Vaut i Dejës janë gjetur dhe asgjësuar 810 bim narkotike të dyshuara kanabisativa. Gjatë operacionit është kapur në flagrancë duke u kujdesur për bimet narkotike, njëri nga autorët e dyshuar të kësaj veprimtarie kriminale, një 30 vjeçar banues në fshatin Kosmaç në Vaun e Dejës. Ndërkohë vjen puna për identifikimin dhe kapjen e shtetasve të tjerë të dyshuar për këtë rast kultivimi. Po mbahet në gjukatën e posaçme masa e sigurisë për 6 arrestuarit, të cilët akuzohen për një vrasje dhe 3 atentate në Tiranë dhe në Shkodër. Mes të arrestuarve janë i shefi operacionale, Soltion Bistri dhe biznesmeni Pëllumb Gjoka, ndërkohë që janë zbardhur detajet të reja nga dosja e SPAK. Që në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune, në SPAK po zhvillohet seanca për dhënjën e masës së sigurisë për 6 persona që u arrestuan gjatë operacionit Metamorfoza. Ndërkohë 9 persona të tjerë janë akoma në kërkim nga policia. Në dosjen që ABC News ka zbuluar Edmond Preka, shoferi biznesmenit Pëllumb Gjoka, sipas SPAK rezulton se në vrasjen e John Doe-it, ai ka ndihmuar autorët e krimit për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Vrasja e Gjin Doe Boriçit ka dyshime se është kryer nga Behar Bajri dhe Denis Bajri. Në një tjetër episod ku dyshohet se Preka është përfshirë është ajo e planit të vrasjes së Kleant Musa Belliu, ish punonjës i drejtorisë së burgjeve. Nga hetimet ka rezultuar se Preka ka informuar grupin Ervis Martinajt me foto dhe informacione mbi lëvizjet e shënjestrës, ndërsa ka krijuar kushte për vrasje por atentati dështoi. Plani për vrasjen e ish policit ishte marrë përsipër nga Behar Bajri, i cili flet me Gjokën dhe i thotë se kishte gjetur 3 shtetas të huaj, një arab, një nga Kosova dhe një serb. Ata kërkonin 100.000 euro, teksa Gjoka i thotë se nëse është e nevojshme, jepu më shumë. Por Bajri del garant duke thënë se për kaq para do ta bënin vetë. Në Korç ka startuar Mik Festival, që mbahet prej disa vitesh në qytetin Juglindor. Në natën e parë performoi këngëtarja greke Kaliopi Veta. Mik Festival çeli si pari në mbrëmjen e së premtes për të 6-tin vit radhazi. Ky edicion filloi me një homazh për artisten lirike korçare Jorgje Filçe, duke ngjitur në skenën e teatrit Çajupi sopranon e skenave botërore Ramona Tullumani. Kujtesa ndaj figurave që i kanë dhënë aq shumë artit mbetet një prej synimeve të Mik Festival, i cili është kryer tashmë në histori suksesi që ka zbritur muzikën klasike nga skenat në sheshe për të krijuar një hapësirë të pakufishme artistike. Mik, kjo fjalë e bukur, e cila nda del nga shpirti, është bërë tashmë më të një sukses, edhe unë jam shumë e lumtur që hapet sonte në këtë teatr të mrekullueshëm që ka histori, dhe hapet me figurën, me figurat nga më të mëdhat të artit shqiptar, po lindur në Korç, zonja Jorgjia Filçe, truja, dhe sot i bëm këtë homazh të bukur, duke pasur
në skenë artistë mrekullueshëm dhe duke pasur në skenë edhe Bien e Sajta Kuina. Prandaj jam shumë e lumtur që u hap me këtë për të shkuar në shesh për të parë grupin grek me një koncert po aq të mrekullueshëm. Për sopranon Ramona Tullumani ishte sfidues një koncert i tillë ku u bashkua rrëfimi me këngën, të cilat së bashku përcollën emocionet e muzikës operistike shqiptare, e cila trashëgohet si pasuri e padiskutueshme brez pas brezi. Mendoj që është e parë në Shqipëri që bëhet një koncert duke folur dhe në të njëjtën kohë, duke dhënë leksione, duke dhënë histori e cila është shumë e rëndësishme. Ne harrojmë shumë shpejt. Duhet mendojmë që nuk kemi ardhur dje. Ka shumë kohë përpara kjo histori e madhe e muzikës operistike, e muzikës shqiptare, vjen brez pas brezi. Dhe fakti që ishim në skenë këngëtar si Imba ose unë që jemi me një kulturë të madhe dhe familjare, operistike, kulturë shqiptare, dhe ta përshkonim pastaj dhe ta tregonim për publikun, kjo ishte vërtet një sfidë. Nata e pare Mik Festival vijoi në pazarin e vjetër me koncertin e këngëtares greke Kaliopi Veta për të kujtuar një nga emrat më të spikatur të muzikës greke, kompozitorin Mikis Theodorakis. Grupi i muzikës greke ka patur në repertorin e vet dhe shumë këngë të njohura që këndohen në evente të ndryshme qytetare dhe familjare në të dyja vendet. I konceptuar si aktivitet që veç muzikës promovon dhe trashëgimin historike dhe kulturore të Juglindjes, Mik Festival ka ndërthurur në këtë edicion muzikën shqiptare, greke, rumune dhe italiane me atraksionet e zonave të Mborjes dhe Drenovës. Ka qenë gjithçka e përgatitur për edicionin e mesditës, unë ju kujtoj të vizitoni webfaqen abcnews.al për gjitha zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, por mund të na dëgjoni edhe në valët radios ABC 105 FM. Bashkëndajmë këtu, faleminderit për vëmendjen.